Betejat mbaruan. Kemi shijuar performanca të paimagjinueshme, vendime të vështira, por një sfidë tjetër I pret konkurrentët. Ky është Knockout në The Voice of Albania. Mirë se vini në The Voice. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma. Mirëmbrëma ju që jeni në Top Channel High Definition në këto momente, sekundër çdo të premte tjetër. Mirë se ju gjejmë dhe faleminderit shumë për mbështetjen që na keni dhënë gjatë këtyre javëve. Janë netët e trajnerëve këto që jemi duke përjetuar në Knockout, ku secila skuadër ka një natë sajën për të treguar sërish vlera dhe për të na majgjetur gjithë performanca fantastike. Faleminderit ju dhe mbështetja juaj në YouTube, në Twitter dhe në Facebook. Dhe faleminderit Aurela Gaçes, Elton Dedës, Alma Bektashit, Sidrit Belerit, të cilët gjatë gjithë këtyre javëve kanë punuar për të përgatitur dhe për të na bërë me shumë dëshirë të kemi qep zërat e këtij edicioni, me ndihmën e asistentëve të tyre, Eltina Mirarollin, Merland Kademin, kompozitorin Sokol Marsi dhe Lamia Amoroza Kamela Islamaj. Por si funksionon Knockout? Trajnerët do të ndajnë çifte konkurrentë të tyre. Ata do të dalin në skenë, por askush nuk e di se me kë I duhet të ndeshet në këtë sfidë që do të zhvillohet në kohë reale. Nga 8 konkurrentë, vetëm 5 syresh do të mund të bëhen pjesë e netëve live. Të pestin e zgjedh trajneri nga 4 të eliminuarit, duke u nisur nga fakti se cili prej tyre ka patur performancën më të mirë. Kjo është faza më e vështirë, por njëkohësisht më emocionuesja për konkurrentët tanë. Këto janë Knockout-et.